ishtë drejtori agjensi sërbët të zbulimit, Aleksandar Vullin, është dekoruar nga drejtori shërbimit federal rusë të siguris, Aleksandr Bortnikov, për profesionalizm të jashtë zakonshëm dhe kontributin për bashkëpunim, ndërmje shërbimeve Serbe dhe rusë. Vullin, i cili ishte drejtori agjensi sërbë për siguri dhe informacion, e një urë si bia, dhe i në nëntor të vitit të kaluar, drejton partin Serbe lëvizë socialiste dhe prekoshës partneri koalicioni qeverisës të drejtuar nga presidenti sërbë, Aleksandr Vucic. Në fillim të muajt në nëntor të vitit të kaluar a i dhator heqe, 4 muaj pasi unë sankcionuar nga qëtet e bashkuara për përfshirë në vebrintari korruptive dhe destabilizuese që dëmtojnë sundimin e ligjit në Balkane i përëndimor, për ndim mosës në vebrintarit keshdashese dhe për lidhe me një trektar armështë dhe një rritë të trafiku të drogës. Pas dorheqjes, a ju e mërua senatorën e Republikën Serbe nga presidenti ati entiteti në Bosni, Milorad Dodik, nuk ka patur as një komend nga autoritetet serbe për dekorimin e ti nga Moska për lëvizje e të lirë. Një organizat politike në Serbi, tha se me dekorimin një dha fundu shimit, si ashtu qëtëri neutralitet u shtarak në fakt vetëm një mbules për të e butë rusis në këto rajone. Zyrtari këse lëvizje, Aris Movzesian, tha se Serbia du distancot nga të korimi vullin, në zë vazhdo rrugën e se drejt bashkimit e vëpian, dhe kryon politikën e se të jashme nga të drejtim. Aleksandr Vullin ka shërbër si minister i brendshëm i Serbis, në qeverinë e më pashme, dhe mbanta më herët postin e ministrit të mbrojtjes, për se të bëjt rejtori agjensi Serbet të zbulimit në vitin 2022. Serbia, e cilë kërkon zyrtarish antarësimin në bashkimin e Europian, prej videsh nga rruga e sajtë drejtë bëhes duke u orientuar dre ta ladit racional slav, Rusis i dhe Kinës. Aleksandr Vullin ka thënë se Serbia duhet të praktisë për pike dhe saj, të antarësibin në bëhe dhe të tritojt Moskës, duke i sëllmuar shpesh shtetës shqinje të Serbisë dhe u dhe eqësit e tyre, duke i quajtur ata me emra përqmues. Kujtojmë se Vullin i është ndaluar hyrje në Kroaci, antare bëhes. A i gjithashtu kanë bëjdu krimin ashtu qëtër zbota serbe, një kopje botës rusë, që do të bashkondet të gjithë serbe në Balkan, në një flamur të udo eqër nga presidenti serb, Aleksandr Vucic.